Që Zoti Kurti për para organizonte ditët të qamerisë në përrrugët e Prishtinës dhe tash e viziton më shumë Greqinë se sa Vlorën, kështu diçka e kështë thonë, dhe në anën tjetër i kushtonin shumë rëndësi çështjes së degradimit të raporteve me aleatët dhe ja përkujtonin që janë po të njëjtit aleatët të cilët i kemi pasur edhe në Rambuje e në Vjenë. Do me thonë, si mas jush, ka po shkon Zoti Kurti? Jo, ka është interesi i Kosovës, po ka është interesi i armisëve të Kosovës. Pra, nëse ka qenë interesi i Kosovës, bashkëpunimi, thellimi i bashkëpunimit, afërsia me Shqipërinë, mendojmë se asnjëherë më e keqe s'ka qenë, se sa në këtë qeveri, edhe shihet cila është merita Kurtit për të. Nëse ka qenë interes edhe mbetet, edhe është jetik interesi i Kosovës, afrimi me aleatët tonë, asnjëherë më larg s'kemi qenë. Me aleatët tonë. Nëse ka qenë interes i Kosovës, zhvillimi ekonomik, si për mars e shpirti ose iniciativa private, asnjëherë se kanë pasur gjendje më të keqe. Si ka pasur raste kur e keni quajtur se po punon për interesat Serbisë, madje se është njeri i Serbisë, kështu nuk jam vetëm unë, ke plot deklarime të zyrtarëve të ndryshëm, evropian, amerikan, që deklarojnë hafur se veprimet e Kurtit po e ndihmojnë Serbinë dhe Vučićin. Dhe janë nga ata që janë me Kosovën, që nga natë në ona e këtej. Ju e keni quar një hap ma më tej, keni thënë se është njeri i Serbisë. Dhe frimet e ti nuk janë të Kosovës. Pra, kryeministri i Kosovës, ai që e donë Kosovën, foftën e Kosovës, nuk i kishë ndërmarë këto veprime, nuk i kishë sjellë Kosovën palë denume prej aleatëve tonë sigurisht, aleatëve që i kanë qëndru poplit Kosovës, pandashëm, prej kohës liris e deri sot, nuk në kështë jelë në pozitën me në denu aleatet, ne e jo Serbinë. Se pas tyre për të ashtrirë sovranitetin në gjithë vendin, për të integruar Veriun. Ka nga lëvizja vetë vendosi që thonë që tashmë Veriu është pjesë e Kosovës për hërtë parë asë një askasin. Veriu është pjesë e Kosovës, jemi shpallë shteti pavarë, edhe në ligjit e ushtrisë obligohemi me mbrojtë tërshin, teritorin, edhe në njohet që nga kanë botë, të gjitha vendet njohëse, nga kanë njohë matë pjesë teritorit, e kemi pas vështësinë e shtrinë e sovranitetit. Sovranitetit ju nuk është aqë shtrinë ma sot për fatë keqë, pra për fosë policisë nuk e dim cila tensioni e në funksionale atje dhe doganët, që kanë qenë aty para se marë kumëti, pra policia e doganët, o ka fosë edhe ma shumë se kaqë. Në tasharaj shumë qartë, sot Serbisë edhe armiqve të Kosovës, ma shumë të njetë i konvenanë, ose ndihmën armiqimi ju në me Ameriken, me BE-n, me Misionet Euroatlantike, me NATO-n. Kontributi i Zotit Kurti për këtë armiqësim, është real, pra është faktik, shihet, dhe kontributi i vetëvendosjes për këtë armiqësim, është faktik, mund të vërtetohet në shumë aspekte që po ndodhë. Ndryshe thonë, ta e shprehin edhe moshbesimi i tyre, ndaj qeverisë Kurti, ndaj Kosovës, si që ishte rasti ndërprerje,